Normalea, și știu, de acolo. Să știu în ce zi. Shpeta, jo, jo, dyni me. Edhe një hypë me telefrik, edhe një shdrypë me telefrik. Jo, jo, një edhe një telefrik, tjetërën nga re me kom. E kë? Qa, kjo ka këtë si mas në akje? U rëzit. Kjo një parë në sotë Kure në ole unë sotë, në? Po bje në domë, po bje veqër në. Po së rëzikujnë tjerë. Dhe roshë në shqipime tjere. E ka përnoj zhytë të shpyrë në fare. Dritan. Rosh, unë e viktim si të seva të kërku pas, a me bu viktim e t'i kojtë për të nërë, se të e pështoha ka tjetë. Dhe tash në shë mirë tonë.